identificmë pran e na keni dhuruar gjithë dashurinë e kësaj bote, që na keni mësuar e na keni edukuar që të jemi gjithmë fëmijë të mbulur. Të rrugë të shoqe të kopshe të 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 rimave, nuk kam për të uaruar asë njerë sepse keni qarë shokët e partë jetës time, i uroj të gjithë dhe suksese ku do që t'jeni. Faleminderit ju mësuese, që me ashtë dashuri dhe durim, u kujtesët për re, në ndimuaj që të mësonim, gjithë qka që e gjithë më shëstor, ja te kemi tani gati për në klasë të parma. Si nxënës i klasës si Cerimat, dua që mësuesjeve t'ju bëj një dhuratë nga klasa e vitit 2018. Me këta fëmi kaluam 3 vjetë shumë të mrekullueshme, 3 vjetë me emocione, 3 vjetë me përvoja të reja, 3 vjetë me këta fëmi kaq të mirë dhe kaq të mrekullueshëm që sot na kënaqën. Ju faleminderit shumë, në emrin e mësuesit Tashës dhe në emrin tim për të dhurat kaq të bukur që na bët. Do falenderoj prindrit që ishin shumë bashkëpunus gjatë këtyre 3 viteve që ishin bashkë, që na ndihmuan në çdo vështirësi që ne mund të kishim dhe që u gjenë gjithmonë pranë në çdo aktivitet dhe në çdo nevojë që ne kishim. Faleminderit shumë. Uroj fëmijëve suksese dhe vetëm suksese kudo që të shkojnë. Tani do hedhin hapat e para akoma më mirë për në mësim. Këtu në Kopës sodhen ato fillestarët, por të vazhdojnë kështu siç ishin në Kopës, vazhdojnë përsëri edhe në shkollë. Jam e sigurt që do jenë suksesshëm gado që do shkojnë, se janë fëmijë të zgjuar, fëmijë të sjellshëm, fëmijë inteligjent, lumë ju që i keni dhe ne që i kishim. Shumë faleminderit. Janë edhe dy dedikime për ne mësuesit për tërë grupin. Ju lat gjurmët tuaja në mendjet e zemrat tona. Është rada jon të lëm tonat me ju sot. Mësuese Majlinda. Mësuese Majlinda dhe mësuese Tasha. Faleminderit që ishit mësuese tona. Faleminderit që na ndihmuat të rritemi. Me dashuri, Cicërimat, klasa 2018, viti 2. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë. Say
Thank you.